Në qendrën e numërimit të rezultateve po vazhdon procesi i rinumërimit të fletë votimeve, sipas listës së vendvotimeve për të cilat Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë vendim për rinumërim. Sipas të dhënave të përditësuara nga KSZ-ja, deri më tani ka rinumëruar mbi 55.65% e fletë votimeve. Rezultatet e deri tanishme tregojnë se lëvizja vetëvendosje prind me 46.81% të votave, ndjekur nga Partia Demokratike e Kosovës me 22.05%, në vendin e tretë renditet Lidhja Demokratike e Kosovës me 10.48%, ndërsa Aleanca për Arritmërinë e Kosovës ka marrë 5.92% të votave. Njëherësh KSZ-ja ka bërë të ditur dje se deri më tani procesi i rinumërimit është përmbyllur plotësisht në 21 komuna. Një ditë më parë, prokuroria themeluar në Prizren ka kryer një aksion mbi dyshime për manipulim të votave, i cili ka rezultuar me 109 persona të ndaluar, që kryesisht kanë shërbyer si komisioner në numërimin e votave. Lidhur me këtë, ka raportuar edhe agjencia e njohur e lajmeve Reuters. Në raportimin e kësaj të fundit thuhet se ky rast është parë si turp i madh për Kosovën, si vend i ri i cili dhe synon që të anëtarësohet në Bashkimin Evropian. Nga Reuters theksojnë edhe se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka deklaruar se hetimet fillestare i ka nisur 2 javë më parë. Në vijim, raportimi i plot, më shumë se 100 persona janë ndaluar në dyshimin për manipulim të votave nga zgjedhjet e 28 dhjetorit në Kosovë, thanë prokurorët, mes hetimeve që kanë nxitur rinumërimin e votave dhe që mund të vonojnë fillimin e një qeverie të re. Hetimet nuk pritet të përmbyshin rezultatin e partisë së kryeministrit Nadetyr Albin Kurti, pasi prokurorët thanë se të dyshuarit akuzohen për kalimin e votave mes kandidatëve brenda listave të së njëjtës parti, jo mes partive të ndryshme, sipas sistemit të përfaqësimit proporcional. Megjithatë, ato u panë si një turp i madh për vendin e ri, i cili synon të anëtarësohet në Bashkimin Evropian. Zyra e Kurtit nuk ju përgjigj më njëherë një kërkese për koment. Bedri Hamza, kreu i lëvizjes së dytë më të madhe në vend, Partisë Demokratike të Kosovës, i quajti mospërputhje thellësisht shqetësuese. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i Kosovës tha se kishte nisur hetim fillestar 2 javë më parë pas verifikimit të videove nga disa qendra numërimi, treguan për parregullsi. Të hënën, ai urdhëroi rinumërimin e plotë të votave, duke thënë se ishin gjetur probleme në disa lokacione. Të premten, kryeprokurori në qytetin jugor të Prizrenit, Petrit Kryeziu, tha se 109 të dyshuar ishin ndaluar në ndyshimin se kishin ndryshuar votat për të favorizuar kandidatë të caktuar në listat e hartuara nga partitë individuale. Të dyshuarit ishin zyrtar të njohur si komisioner zgjedhor, të zgjedhur nga partitë për të numëruar votat sipas sistemit zgjedhor të Kosovës. Disa dyshoheshin se kishin marrë rishfet dhe sipas Kryeziut, zyrtar nga 4 partitë kryesore duhet të kenë qenë të përfshirë. Do të kishte qenë e pamundur që këto vota të ndryshoheshin nëse nuk do të kishte kompromis nga komisionerët për ta bërë këtë nga 4 partitë më të mëdha, tha Kryeziu gjatë një konferencë përshtyp. Arestimet të ngjashme pritet të ketë edhe në qytete të tjera, u thanë zyrtarët të Reuters. Manipulimi i votave për kandidatët për deputet është një turp i madh për Kosovën, tha komentatori politik Ilir Deda. Ai ka ngryer besimin e publikut në proceset zgjedhore. Të premten, Komisioni Zgjedhor tha se kishte rinumëruar më shumë se gjysmën e votave dhe deri tani vetëm një kandidat kishte humbur mandatin e tij në favor të një kandidati tjetër nga e njëjta parti. Si rezultat, shumica e kandidatëve thuhet se kanë përfituar nga votat shtesë, kanë mohuar çdo keqbërje.